Mirëmbrëma, të nderuar shikues të radiotelevizionit shqiptar, mirë se erdhët në emisionin tonë të përjavshëm rrënjët e ushqimit tënd. Sot do të trajtojmë një temë të veçantë për bujqësinë tonë, por tepër me interes. Ndryshimet klimatike dhe bujqësia. Shpesher ne ndodhim parathatësis, her-her ndodhemi në përmbytje masive dhe shumë fenomene tjera natyrore. Për diskutuar rreth problemeve të ndryshimeve klimatike, sot kam një nga ekspertët më të mirë në vendin ton, kam profesor Albert Kopali, pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Profesor Berti, mirë se na erdhë në emisionin ton. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Urime për emisionin dhe shera parë që marë pjesë në këtë emision si ftuar, por gjithsesi mendoj se është një emision që shërben shumë bujqësisë. Faleminderit. Profesor, ne her pas here dëgjojmë në shtyp, në media e tjerë për ndryshimet klimatike. Dëgjojmë për konventat e ndryshme të OKB-s, për klimën, biodiversitetin e tjerë. Për teleshikusin ton, për fermert, për prodhuesit e bujqësisë, për konsumatorin shqiptar, që janë këto ndryshimet klimatike? Kush i shkakton ato? Çfarë efekte kanë dhe pasoja? Po, e qartë, kur flasim për ndryshimet klimatike, në fakt mendoj që edhe për të thjeshtuar pak problemin, edhe për teleshikusit, për fermert, konsumatorët, apo shumë kategori tjera, pse jo dhe për specialistët, cilët në fakt një pjesë e madhe nuk janë të abdetuar, themi në koherencë me ndryshimet e shpejta që ndodhin në fushën e ndryshimeve klimatike, mendoj se është e rëndësishme të sqarojmë disa koncepte bazë, të cilat në fakt lidhen së pari me vetë kuptimin e klimës. Pra, sepse ka një, themi, disakordancë ose kur bëhet fjalë për këto koncepte, dhe nuk kupton drejt në mënyrën e dur. Pra, shpesh herë ngatrohet koncepti ngrohjes globale me konceptin e ndryshimit klimatik apo koncepti klimës me konceptin e modit. Në fakt, pse duan kuptuar, janë shumë të rëndësishme për të kuptuar në të gjitha nivelet. Pra, që nga niveli fermerit, e niveli specialistë, agronomit, apo dhe nivele tjera, me qëllim që atë që ne duhet bëjmë, pra duke qenë, nëse kemi koncept qartë, ne pastaj mund të arrijmë edhe të përshtatemi më mirë apo të minimizojmë dëmin që vjen nga ndryshimet e klimës. Në fakt, klima duhet parë si një koncept i cili ka të bëjë dhe lidhet më së shumti me se çdo aktivitet tjetër ekonomik i njerëzit me bujqësinë. Pra bujqësia është një sektor i hapur, sikur se thot populli, është një fabrikë pa çati, ajo është ekspozuar ndaj faktorëve të ndryshëm prodhimit, por nëse ne disa faktorë prodhimi, siç janë toka, ujë, niveli i investimeve, fuqia punëtore e tjerë, mund t'i kontrollojmë, klima në fakt ne nuk e kontrollojmë dot në bujqësi. Profesor, alarmet e sotme drejtohen kryesisht të ushqyerit e njerëzimit. Pra, në mënyrë direkte nga ushqimi shkon tek bujqësia mendja sigurisht për këto alarme. Diçka më shumë, kush janë marrëdhëniet e bujqësisë me ndryshimet klimatike? Sigur se thash pak më parë, pra duke qenë se nëse ne kemi një koncept të qartë për klimën, e cila duhet parë si një curim mesatare shumë vjeçare, pak nëse flitet për klimën e rajonit, çdo zonë bujqësore ka tiparet e saj klimatike, të cilat to ndikojnë në kultivimin e bimëve, sepse sikur se thash, disa faktorë prodhimi tokën, ujin mund të kontrollojmë, disa klimën nuk e kontrollojmë dot. Atëherë, nëse bëhet fjalë për të prodhuar, pra ose për të mbajtur nivele të qëndrueshme të prodhimit, por njëkohësisht edhe për të pasur prodhim cilësor, sepse nëse ne nuk kemi një klimë përshtatshme në një zonë caktuar, sigurisht që do kemi rënë prodhimit, por do kemi edhe përkeqësim të cilësisë. Pra dhe produkti do shkojë te konsumatori, nuk do jetë ai produkt që konsumatori pret, pra të marrë nga tregu. Kështu që nga kjo pikë pamje thash, ndryshimet e klimës janë një realitet sot, të cilët duan kuptuar mirë me qëllim që në çdo nivel të ndërhyet të merren masa për të ruajtur qëndrueshmërinë e prodhimit dhe për të plotësuar kërkesat konsumatore përballë cilësisë prodhimit. Nëse i referohemi pyetjes tuaj, pra cilat janë raportet ndërmjet bujqësisë dhe ndryshimit të klimës, në fakt bujqësia duhet parë nga dy aspekte. Së pari ne duhet kuptojmë thelbin e problemit dhe prandaj thashë se është e rëndësishme të sqarojmë disa koncepte, sepse vetë ndryshimet e klimës në fakt ka, sikur se ka ndodhë dhe më herët përpara fillimit të aktivitetit industrial të njeriu, ka pas oscilacione të klimës të cilat janë të shkaktuara nga faktorë natyror, kryesisht nga faktorë kozmik, sepse klima në fakt në vetvete është produkt i faktorëve kozmik dhe faktorëve gjeografik. Por në ditë e sotme, si pas të gjitha studimeve që janë bërë dhe institucione ndërkombëtare që janë institucione të besueshme në këtë drejtim,
ato i atribuojnë këtë ndryshim të shpejt klimatik 90-95% aktivitetit të shtuar njerëzor në biosfera apo në planet. Ndërsa 5% mund të jenë pra rrjedhoi e faktorëve të jashtëm apo faktorëve kozmik. Kështu që nga kjo pikpamje, nëse ne shikojmë bujqësinë, bujqësia nga njëra anë ajo ndikohet nga ndryshimet e klimës, pra son pasojë që vijnë si rezultat i ndryshimit të klimës, por nga ana tjetër nuk duhet të harruar fakti që bujqësia është kontributore në këtë ndryshim klimatik. Te kjo desha të ndalem pak më shumë, sepse shpeshherë lidhur me ndryshimet klimatike, organizatat ndryshme, ndërkombëtare, OKB-ja në vetvete dhe shumë të tjera, kam përcaktuar normativa dhe kufizime për inputet e bujqësisë. Kush është roli i bujqësisë në këto ndryshime klimatike? Sigurisht, në raport me këtë që thua në ju, sigurisht që institucionet që nga organizata Kombet Bashkuar, e cila ka nisur shqetësimet relativ shere, duke fillu që nga vitet 80, po më vonë edhe shumë institucionet tjera, pra qoftë në nivel Bashkimit Evropian, apo dhe vendet tjera të botës, kanë qenë të shqetësuar për këtë fakt dhe për të parë bujqësinë nga ky aspekt, pra për ta parë atë se çfarë roli ajo ka pra në ndryshimet e klimës, sigurisht që në dokumentat ndërkombëtare siç janë traktatet, protokollet, marrëveshjet e tjera, ka dhe kuvizime apo normativat e ndryshme që kanë dalë, qoftë në nivel Bashkimit Evropian e tjera, të cilat mundohet të reduktojnë, sepse bujqësia në fakt në këtë fenomen që po ndodh, pra sepse ndryshimi i klimës vjen nga efekti seri i atmosferës, i cili është një fenomen natyror që rregullon e themi klimën e tokës. Por nëse klima e tokës po ndryshon në shpejtësi, kjo është produkti i lëshimit të gazeve me efekt serë në atmosferë, duke filluar që nga dioksidi i karbonit, gazi metan, oksidet e azotit dhe shumë gaze të tjera. Në fakt bujqësia ka pjesën e saj në këtë pikpamje ose në këtë drejtim. Pra bujqësia është një nga kontributorët kryesorë duke rënditur mbas sektorit energjetik, pra me 24% në nivel botëror. Pra 24% e gazeve në me efekt serë në atmosferë vijnë nga bujqësia. Më konkretisht, si ndikon bujqësia? Dhe pikërisht bujqësia, pra në përmjet aktiviteteve që kryen, pra duke filluar që nga djegja e djegës fosil, pra në mjetet mekanike që janë me përdërim e naftë e tjera, por në mënyrë të veçantë nga mbashtrimi shazor, i cili ka të bëjë me lëshimin e gazit metan, pra në qoftë se ne kemi, e themi, ferma që mbashtrojnë kafsh, ato sigurisht që produktet apo në produktet e mbashtimit shazor shirojnë sasira të mëdha të gazit metan, i cili është një gaz që renditet mbas dioksidit karbonit me rreth 20% të kontributit në ndryshimet e klimës. Por nuk duhen harruar në këtë kontekst dhe oksidet e azotit, pra të cilët janë një gaz shumë herë më i fuqishëm se sa vetë dioksidit karbonit dhe gazi metan në atmosferë, dhe që vinë kryesisht pra nga përdorimi plerave kimike, pra plerat e azotura. Dhe në raport me këtë, sigurisht që në dokumentat ndërkombëtar apo në themi në protokollet apo në konventat ka dhe detyrime që i takon këtij aspekti, sepse po të shikojmë për shembull në Bashkimin Evropian, sigurisht që ka disa detyrime dhe ka dhe një direktivë që është direktiva nitratet, e cila ka të bëjë me kufizimin e përdorimeve të nitrateve, pra të cilat janë kontribuese të lëshimit të oksideve të azotit, por nga kjo pikpamje më shumti, pra kjo direktivë ka qenë për ndotin e ujëve të tjera, por ka dhe disa, e themi, dokumente të tjera të cilat sankcionojnë këtë gjë. Sepse po të shikojmë për shembull nivelin e përdorimit të plerave, e themi kimik, mbujësi apo plerave kristalor, në nivel Bashkimit Evropian pra përdoren rreth 76 kg për hektar lëndë aktive në vit. Ndërsa në Shqipëri, pra sipas dhënave të FAO-s, kjo shifër është rreth 85-86. Pra shumë më e lartë në kushtet e vendit tonë. Të plerave kimike në Shqipëri? Të plerave kimike, kilogram për hektar, pra si pas një të dhënë të FAO-s, e cila në fakt është e vitit 2015. Nga bisedat në studio me specialistë të bujqësis, madje edhe javën e kaluar, ne jemi diku te 60% e sasisë së plerave kimike që përdor BE-ja. Dhe kjo vjen për rezultat të dy faktorëve. Së pari ne kemi një bujqësi jo kaq intensive sa që ka BE-ja. Së dyti fermerët tan duhet ta pranojmë janë të varfër. Sigurisht. Edhe nuk parahedhin shumë plera. Sigurisht, por maten shumë kur përdorin qoftë edhe 1 kg nitrat amoni, sepse sikurse na tha specialisti, ka vetë 1 kg nitrat më shtrenjtë se sa 1 kg sheqer. Kështu që fermer tanë spekonte i përdorin gati të 60% të normativës së BE-s. Sigurisht, por kjo e dhe në fakt i referohet zonës bujësore, që është zona ulësirës përëndimore, jo gjithë teritorit shqiptar, pra jo gjithë bujësis në nivel komtar. Pra kjo e dhe në që vjen nga FAO. Ju kuptoj.
me që kaluam në planin e vendit ton, le të përqendrohemi këtu. Ne sot, në dalim nga vendet e BE-s, kemi rreth 47% të popullatës që jeton në fshat. Kemi rreth 36% të fuqisë aktive të punësuar në bujësi. Dhe në asigurojnë diku tek 19% të produktit të përgjithshëm bruto nga bujësia. Pra, si thosh, tek neve bujësia është aktiviteti bazë. Diçka më shumë lidhur me këto, këto janë statistikat të dalë nga viti 2021. Dhe natyrshëm lind pyetja, çfarë efekte kanë ndryshimet klimatike në bujësi, në tërsi, dhe atë që shohim neve me syrin ton në Shqipëri dhe nga studimet tuaja? Sigurisht, kur thash që duhet kemi koncept qartë për ndryshimin e klimës, fakt duhet të vlerësojmë edhe pasojat që ato shfaqin në bujësi. Pra, nëse kemi qartë konceptin, jemi në gjendje dhe kemi më të lehtë vlerësojmë edhe pasojat që vinë prej tyre. Në fakt, pasojat e ndryshimit klimatik, duke qenë se ne tiparet klimatike të një zone kemi çik vështirë të perceptojmë, sepse klima, sikurse thash pak më parë, vlerësohet në periudhë kohore, në har kohor mbi 30 vjeçar. Por ajo që ne shikojmë, pra pasojë e ngrohjes globale, sepse ngrohja globale është një koncept tjetër, që ka të bëjë me rritjen e temperaturës në nivel global, ka bërë që të ketë ndryshime të mëdha të klimës në rajonet caktuara dhe këto ndryshime shprehen nëpërmjet asaj që ne e perceptojmë që janë dukuritë ekstreme klimatike. Pra dukuritë ekstreme klimatike kanë bërë kryesisht me konceptin e motit. Pra kur themi ne moti keq, moti mirë, bëhet fjalë për një regjim afatshkurtër, 2-3 ditor apo dhe një javor, gjatë të cilit ndodh një dukuri ekstreme klimatike, e cila është ndikuar nga vetë ndryshimi klimatik. Kryes, pra, ndryshimet klimatike janë, dhe ngroja globale janë rrjedhoi e ngrojës globale, janë të dyja të ndërlidhura me njëra tjetrën. Me njëra tjetrën. Pra, nëse ne themi ngroja globale, ne kuptojmë vetëm rritjen e temperaturës në nivel global. Po. Pra, në të gjithë temperaturës së tokës. Ndoshta regjia do të na sjellë një foto ku shikohen ndryshimet klimatike me një grafik që vinë nga ajo ngroja globale. Pra, nga ngroja globale, e cila, po? Në fakt, duke qenë se... Ndoshta një foto pas kësaj. Po, sikur se thash pak më parë, duke qenë se kontributit kryesor në këtë situatë ndryshimi klimatik janë gazet me efekt serë, të cilët kjo është efekti serë i atmosferës. Efekti serë, po. I cili çfarë nuk kupton? Nuk kupton që duke qenë se aktiviteti njerëzor mbas viteve 1880 që ka filluar revolucioni industrial, filluan të qirojnë... Që filloj dhe matja. Që filloj dhe matja të tërë, e treguese klimatik, po? Filluan të qirojnë sasit në datë gazeve. Këto gaze janë dënsuar gjithnja dhe nëse në këtë periudhë nga vitit 1810, përqendrimi i gazeve me efekt serë në atmosferë ka qenë rreth 280 ppm, pra pjesë për milion, po? Aktualisht është 410 ppm, pra ka kaluar deri në 410 pjesë për milion. Pra është gati thuaj se një dyfishim, çka ka bërë... Në basë kësaj më duket kemi atë grafikun, le ta shikojmë. Grafikun, pra po? Çka ka bërë që planeti ynë të jetë gjithnjë më nxehtë. Pra ka shumë të dhëna, po? Të cilat vijnë nga institucione ndërkombëtare që merren si paneli ndërqeveritar për ndryshimet e klimës apo edhe nga institucione të tjera. Pra ndoshta kjo foto na ilustron idenë. Na ilustrojnë idenë e ngrohjes globale, rritjes së temperaturës në nivel global. Por nëse rritet temperatura në nivel global, atëherë ndryshojnë të gjithë modelet klimatike të tokës. Edhe kanë ndryshuar realisht të gjitha modelet klimatike të tokës, të cilat ne i perceptojmë në këndvështrimin e ndryshimeve klimatike. Pra ndryshimet klimatike janë rrjedhoi ngrohjes globale, të akumulimit të kësaj sasie më të madhe të energjisë. Ku shprehen ndryshimet klimatike dhe impakti i tyre në bujësi? Pari shprehen në rritjen e vetë temperature, pra vetë ngrohja globale, por rritja e temperaturës në nivel global është pjesë e ndryshimit klimatik. Profesor, neve në aspekt shumë empirik i kemi jetuar këto kohë. Sigurisht. Tirana, kur ishim në nxënës, mbante sigurisht dëbora gati 2 javë. Sigurisht. Në zonën e ulët, përsëri kishim ngrica. Ndërsa tani nuk po shikojmë asgjë. Po shikojmë ato fenomene, sepse sipas këtyre të dhënave, pra që vijnë nga institucionet ndërkombëtare, e themi në 3-4 dekadat e fundit temperatura është rritur me 0.76 gradë më shumë. Pra çka presupozon që e gjithë modeli klimatik në shumë zona ka ndryshuar. Sigurisht që për ta vërtetuar këtë kërkohet një periudhë kohore relativisht e gjatë. Po, nga 51-shi deri në 80. Por pak nëse kanë kaluar 30 vjet. Një grad. Është një rreth 1 grad, pra parashikohet që në konkretisht në Shqipëri, pra deri nga viti 2030 parashikohet jetë 1 grad më shumë. Pra të rritet 1 grad. Ende një ngrohje përsëri. Një ngrohje më e mëtejshme. Dhe çka bën kjo? Kjo bën që të ketë një modifikim
mbi të gjitha, jo vetëm në shprehjen ose në shfaqjen e dukurive ekstreme klimatike, por mbi të gjitha në modelin e rreshjeve. Pra, nëse ne shikojmë të gjitha studimet dhe dhëna që vinë, Pellgu i Mezeut është konsideruar si një nga rajonet me nivelet më të larta të prekshmërisë. Dhe në këtë kontekst përfshi edhe Shqipëria. Pra dhe Shqipëria është rrezikuar. Mesleu dhe Shqipëria janë territoret që do të preken më shumë. Me cënueshmërinë më të madhe për sa i takon ndryshimeve klimatike. Skenarët, ose më mirë themi grupet e skenarëve që janë hartuar për këtë qëllim, për të bërë parashikime për klimën e ardhshëm, pra se si do të shkojë, parashikojnë që në Pellgun e Mesdheut të ketë një rritje të mëtejshme të temperaturave, pra e cila mund të shkojë në kushtet e Shqipërisë deri nga viti 2100 deri në 3.2 gradë më shumë, apo deri në vitin 2050 me 1.8 gradë më shumë, por shikohet një reduktim në nivelin e rreshjeve. Pra do të ketë më pak rreshje. Do të ketë më pak rreshje. Në Pellgun e Mesdheut deri nga viti 2100 në fakt është parashikuar sipas këtyre skenarëve, pra të raportuar nga paneli ndërqeveritar për ndryshimet e klimës, një rënje e rreshjeve ndërmjet 4 dhe 27%. Profesor, në këto ditë në lajme shohim dhe dëgjojmë fenomenet e thatësirave në këtë periudhë të vitit në Spanjë, në Francë e tjerë. Si shpjegohet sigurisht, kjo? Sigurisht, kjo ka të bëjë me atë që thash pak më parë me ndryshimin e modeleve të modit. Pra këto ndryshime të modeleve të modit janë nën presionin e ngrohjes globale apo dhe të vetë ndryshime klimatike, çka presupozojnë një ndryshim të modelit të rreshjeve ose të ciklit hidrologjik. Spanja dha alarmin për mungesë të ujit sigurisht, në rezervuaret. Sigurisht, sepse në fakt duhet thënë që burimi kryesor i ujit, jo vetëm sistemi bujësor, por gjithë sistemet janë rreshjet, pra cikli i ujit, ato sjellin ujin. Kështu që në këto kushte, kur ne kemi të bëjmë me një model të modifikuar, themi, të ciklit të rreshjeve nën presionin e ndryshimeve klimatike, Pellgu i Mesdheut, pra nga vetë pozicioni gjeografik, do ketë gjithnjë më pak ujë. Profesor, Spanja nuk është larg nesh. Absolutisht. Kështu që nëse atje rezervat ujore janë paksuar me 30-40%. 40%. Po neve. Sigurisht edhe Shqipëria. Në studimet parashikohet nga këto studime që janë bërë në kushtet që jo vetëm tonat, po edhe ato që janë raportuar qoftë në komunikimin e 3 kombëtar për ndryshimet e klimës dhe në komunikimin e 4 kombëtar për ndryshimet e klimës që ka dalë në shtator të vitit 2022 në për Shqipërinë, pra parashikohet një rënje deri në 18% e rreshjeve në kontekstin shqiptar. Pse? Sepse Shqipëria ndryshe nga ajo që thoni ju për Spanjën, sepse dhe Spanja ka veçoritë e saj. Pra çdo zonë gjeografike ka veçoritë e saj. Por Shqipëria do të jetë më ndikuar në pjesën dhe zona me prekshmëri më të madhe ndaj ndryshimeve klimatike, sidomos në sektorin e bujqësisë, do të jetë zona ulësirës perëndimore. Që zona praktikisht zona bujqësore jo. Zona më prodhuese. Po, ndërsa zona le të shikojmë një foto pasardhëse lidhur me këtë sigurisht. Që ju shprehet për të ilustruar idenë e ngritjes temperaturës dhe ndikimin bujqësie. Ndikimin bujqësie. Ndërsa pjesa e Alpeve, themi, apo pjesa e veriut të Shqipërisë, sigurisht që duke qenë se bën pjesë në zonën mesdhetare kontinentale, pra do ketë një rënje ose një zvoglim më të vogël të rreshjeve. Pra pjesa ulësirës perëndimore do të jetë që do të më ndikuar për pasojë, pra ky ndikim në ciklin e rreshjeve, por dhe shfaqje dukurive ekstreme klimatike do bëjnë që të ketë rënien prodhimin bujqësor, të ketë paqëndrueshmëri të prodhimit bujqësor, pra duke rrezikuar dhe sigurinë ushqimore deri një farë pike, e cila në fakt lidhet edhe me çmimet e produkteve të tjera. Qartë, vinë zinxhirat. Pra vinë zinxhir. Në aspekte përgjithshëm njerëzit që merren me bujqësi shikojnë që në biologjinë e bimës në dukje nuk ka diferenca nga viti në vit. Por ndikimi është tek prodhimtaria. Mund na thoni pak sigurisht si ecën kjo ndryshimi klimatik me prodhimtarinë? Sigurisht është çike vështirë ta bësh një korrelacion të drejtë të kësaj natyre, por ata që merren me bujqësi e kuptojnë ose e shikojnë që në kushte të caktuara kur ka një dukuri ekstreme klimatike, pra një thatësire zgjatur, bimët kalojnë në stresin termik. Do ta shikojmë në foton pasardhëse. Dhe mungesa lidhur me stresin e bimëve dhe mungesa e ujit në veçantë bën që të ketë rënje të prodhimit. Pra kjo është sigurisht është e dukshme dhe është edhe e mëshme. Por edhe sipas studimeve që vijnë, FAO në vitin 2018 FAO kanë dhënë një raport në cilin vlerëson që sektori bujqësisë, i cili përfshin brenda vetes tij të mbjellat blegtorinë, agropylltarinë dhe ikiokulturën apo peshqimin, ka një rënje deri në 26% prodhimit. Të prodhim deri në 26. Pra deri në 26 dhe parashikohet që deri regjia ju lutem një foto pasardhëse dhe parashikohet që deri nga viti 2050 pra mund ta nxjerrni foton pasardhëse? Po,
Pra parashikohet që të ketë një rënje të prodhimit deri në 33%, pra në nivel botëror në të 4 sektorët që ka ose 9 sektorët që ka bujqësia, pra të mbjellat, blegtoria, agropilltaria dhe peshkimi, që janë pjesë apo konsiderohen pjesë e sektorit bujqësisë. Pra, nëse aktualisht është ka një humbje të prodhimit deri në 26% vetëm nga ndryshimet e klimës, po, pra, është një studimi i FAO-s i vitit 2018, deri në vitin 2050 është parashikuar një rënje po, prodhimit deri në 33%. Pikërisht shikojmë tharjen e bimëve të misërit. Pra, po, shikojmë, kjo në fakt temperaturat e larta, po. Kjo në fakt profesor, kjo lidhet me një dukuri që janë valjet e nxehtit. Valjet e nxehtit janë një shfaqje tjetër e deformimit klimatik, e themi. Pse? Sepse duke qenë se jemi në kushtet e ngrohjes globale, po shikohet që gjithnjë më shumë po shfaqen këto valje të nxehtë dhe sipas i gjeunit, fakt raportohet që në Shqipëri ka pas pak mbi 20 ditë me valje të nxehtit. Pra çka presupozon një nivel temperature 39, 40, 41 apo 42 gradë. Një dukuri tjetër kjo që pra një dukuri tjetër që në Shqipëri ka qenë më shumë e rrallë, nëse shfaq një apo dy herë në vit gjatë fundit korrikut dhe gjatë gushit, tani ka një frekuencë më të lartë të shfaqjes. Pra po shfaqet më shumë. Po shfaqet 3-4 herë nga 3-4 ditë, domethënë është një po 3-4 ditë këto valjet e nxehtit. Valjet e nxehtit shkaktojnë dëme të mëdha. Shkaktojnë dëme. Pra kjo lidhet me atë që thatë ju me biologjinë e bimës. Pikërisht. Pra po shikon në përsera, fal për sa se ndoshta në breva. Pra po shikon në përsera shpesh herë për shembull tek perimet shikohet që te bimë domate për shembull shikojmë një përdredhje të gjethëve. Dhe të krijohet ideja sikur është një smundje fiziologjike. Në fakt nuk bëhet fjalë për smundje fiziologjike, tek një pjesë e madhe hibrideve ky është stres termik. Stres termik. Pra nga stresi ato fillojnë. Dhe në këtë aspekt, nëse më lejoni, pra desha të citoj edhe diçka tjetër që janë disa parametra që nuk janë shumë vlerësuar. Për shembull, ka një dukuri, besoj ju e dini, se jeni agronom formimin tuaj, termoperiodizmi, pra diferenca e temperaturës ditë-natë. Pra po të shikojmë temperaturat minimale janë rrit shumë herë më shpejt se sa temperaturat maksimale gjatë ditës. Dhe çka ka ndodhur është zvogëluar amplituda e temperaturës. Por sa më e vogël të jetë kjo amplitudë, aq më shumë ndikon tek bimët. Aq më stresi është më i madh. Stresi është shumë më i madh se bimët pushojnë shumë pak gjatë natës. Pikërisht. Pra dhe ky është një problem tjetër i cili shkakton rënje të prodhimit. Gjatë viteve të fundit këtë dukuri na thoshin kolegët tan në që merrem në Misrin, që në zonën e fushës shikonte munges pjalmimi si rezultat i këtyre ditve me valjë me valjë të nxehtit, fakt do ta thek... që pjalmi thahesh po, dhe nuk arrinte të binte. Do ta theksoj edhe këtë mbas pak pra një tjetër shprehje sepse po të shikojmë ato që ne i quajmë pra përveç temperaturave të larta, ato që ne i quajmë dukuri ekstreme klimatike, në fakt përfshin thatësirat, përmbytjet, përfshin valjet e nxehtit dhe zjarret. Ja, do në apin e regjia në fotot e tjera. Këto janë katër duguri që shfaqen. Nëse ne flasim konkretisht vetëm për valjet e nxehtit, në fakt, çfarë ndodh? Edhe kjo është një këshill praktik edhe për fermerët. Pikërisht. E para kësaj foto, ishte një foto tjetër me grurin, po? Pra, ka të bëj me atë që thash pak më parë, nëse ne shikojmë një dukuri ekstreme klimatike shfaqet, ose me i thatësirë, pra relativisht të gjatë, me? Ose me i përmbytje, në rrasë konkret, me përmbytje, pra një shi intensiv, sepse në fakt rreshjet nga pikpami e tyre, edhe këtu është një çështje tjetër për të diskutuar, pra ne thashë që ndryshimet e klimës janë në fushë shumë gjerë. Rreshjet karakterizohen nga katër parametra që janë sasia, intensiteti, frekuenca dhe shpërndarja. Tamam. Çfarë ka ndodhur? Nëse ne bëjmë një analizë konkretisht në kushtet e Shqipërisë, sepse ne gjithë e pohojmë që ka ndryshime të mëdha klimatike, po kur vjen puna në realitet, ato duhen matur. Këtë mund ta interpretojmë këtë foto. Pra, këtë foto ne mund ta interpretojmë. Tu jemi në muaj korrik, kur është korrur gruri, janë lidhur kashta e grurit dhe shikojmë një përmbytje. Është mbjella mullore dhe ka një përmbytje. Pikërisht, pra, një përmbytje. Sepse rreshjet në fakt në kuqet e Shqipërisë, pra thuhet që kanë ndryshuar, por sipas disa mapave ose disa sezon kanë ndryshuar pak, më shumë kanë ndryshuar shpërndarja. Po. Pra rreshjet janë bërë më të shkurtra dhe më intensive. Pra dhe kjo situatë shkaktuan pastaj përmbytjen. Rrebeshë shiu, është rritur intensiteti. Pra ky është ai deformimi i ciklit hidrologjik që bash pak më parë. Kjo është foto ose për cilën një situatë tjetër e cila ka të bëjë me një thatësirë të zgjatur, pra. Thatësirë të zgjatur. E cila dhe kjo një dukuri ekstreme klimatike. Ndërsa valjet e nxehtit lidhen me këtë që thatë ju, ne në fakt kemi pasur edhe një problematik diku më herët që në një serë në fakt ose në disa serë në zonën e ulësirës perëndimore nuk pati prodhim atë vit dhe u kontestua në fakt hibridi. Në fakt sipas analizave që bën nuk ishte faji hibridit, por ishte një kombinacion mes mungesës lagështisë së ajrit dhe temperaturës lartë. Pikërisht. Pra, dhe kjo çoi në tharjen e pjalmit. Dhe mungesa e pjalmit për një periudhë, pra 20-25 ditore apo edhe më të shkurtër edhe 15 ditore qoftë,
ajo pengon pjalimin e bimë. Në perim edhe 2-3 ditë, mjafton që të shkatrohet një kat i tërë i domates. Kështu që edhe kjo bëri, pastaj edhe pse thashë duhet një këshill praktike për fermerët, sepse nëse në një serë verifikohet një situatë e tillë, atëherë duhet ndërhyrë me ujitje që të rritet lagësia. Sigurisht. Dhe fermerët, unë i kam këshilluar edhe në territor ku kemi qenë, që nuk është e themi shumë e shtrenjtë për të blerë një termohigrometër për ta varë në serë, nëpërmjet cilit shkon dhe nivelet e temperaturës dhe nivelin e lagështisë. Po le të jetë kjo bisedë një mesazh për prodhuesit tan të perimeve në sera. Perimeve në fush dhe në tërsi don fermerëve shqiptar që të mundohen në kushtet e tyre ta modifikojnë paksa për t'i zbutur këto dukuri negative të klimës. Po? Pra këto ishin disa nga ato aspekte që tham pak më sipër. Megjithatë, në raport me ndryshimet e klimës, duke qenë se ne jemi në gjendje të vlerësojmë, pra nëse bëjmë matje e tjera të vlerësojmë qoftë efektet, qoftë pasojat që kanë ato në prodhimin bujqësor, pra nga çdo pikpamje, sigurisht që është e nevojshme pasaj të ndërhyet nëpërmjet pra praktikave përshtatëse. Sigurisht hapi i parë që rekomandohet në bujqësi bëhet fjalë për zbutjen ose atë që quhet zbutje e cila ka të bëjë me reduktimin e sasive të lëshimit, pra qoftë duke menaxhuar mirë mbetjet biologjike. Mirë thotë një ajustim. Një ajustim i nevojave pra që ka ferma për të reduktuar lëshimet, ta zbusë pak përmirësuar këto dukuri negative ose qoftë duke mbjell hapësira të pambjella duke i mbajtur gjelbër sepse absorbojnë dioksidin e karbonit. Pra është tjetër e praktik. Por në mënyrë të veçantë reduktimi i përdorimit të plerave azotike që lidhet me atë që ju that pak më parë, që ka disa detyrime në Bashkimin Evropian apo vende të tjera lidhur me normativat e përdorimit të nitrateve sidomos apo edhe plerave kimike në përgjithësi, sepse ato kontribuojnë në ngrohjen globale. Përdorimi dhe në tërsi neve i këshillojmë fermerët që të përdorin aq impute sa kërkon bima. Sigurisht. Hedhja me tepri e tyre ose ndot burimet ujore ose acidifikon tokën. Acidifikon tokën ose ndikon në përkejsimin e efektit serë të atmosferë. Pse e them të, sepse në fakt po të shikojmë oksidet e azotit ka një efekt 310 herë më të fuqishëm se dioksidi i karbonit në ngrohjen globale. Pra, ose gazi metane ka 25 dhe 36 herë. Pra, shumë herë më i lartë se sa vetë dioksidi i karbonit. Kështu që nga kjo pikpamje, rekomendohet fermerëve që të përdorin gjithnjë më pak plera, e themi. Ne kemi disa foto. Dhe rekomendohet që në vimësi, pas pak, edhe në vendet e zhvilluara, edhe në vendet e Bashkimit Evropian, në menaxhimin rekomandohet menaxhimi për të zbutur impaktin e ndikimeve klimatike, rekomandohet pra menaxhimi të gjithë mbetjeve bimore, kompostimi i tyre dhe kthimi i lëndës organike pra përsëri në sistem. Pra, nëse ne sigurisht e kuptojmë që sistemi bujqësor është një sistem shumë prodhues, por nëse ne shikojmë pyll, kush e pleron një pyll? Pikërisht. Ai pleron veten e tij. Pikërisht. Pra, sigurisht. Regjia le të na sjellin 2-3 foto pas kësaj. Ja. Kjo është bashkëshoqërimi që ju sapo thot profesor. Bashkëshoqërim ose skemat e qarkullimit rekomandohen, pra, sepse në fakt ne në këshillimet që japim i ndajmë në disa grupe. Po? Së pari praktikat e menaxhimit të bimëve. Pra, nëse flitet për praktikat e menaxhimit të bimëve, sigurisht që është shumë e rëndësishme në kushtet e ndryshimit klimatik dhe për këtë ka një rol të rëndësishme ajo që ka biseduar përpara emisionit, pra agjencitë e këshillimit bujqësor. Tu rekomandojnë fermerëve pra farë dhe fidan të cilët janë në gjendje apo kanë një rezistencë caktuar ndaj ndryshimit klimatik. Pikërisht. Sepse çfarë ka ndodhur? Pra ju besoj edhe vini dëshmitar që duke marrë fidana për shembull nga bimët subtropikale, sidomos nga vendet larta, duke gjetur papatëshmëri me kushtet konkrete të territorit shqiptar nga pikpamje klimatike, jo nga pikpamje toksore dhe ujore, ato i kontrollon. Dhe në efektin e ndryshimit klimatik, ato shpeshherë kanë dështuar. Po kuptohet që nëse ti bën një investim tek trufrutorët, tek ullirët, tek vreshtat, është investim i madh, nuk është bimë barishtore. Aq më tepër fermerët tani janë fermerë të vegjël, fermerë që nuk mund ta përballojnë. Si thosh, synojnë që me të ardhurat e asaj fermës së vogël të mbajnë familjen. Të mbajnë familjen, sigurisht. Ndaj një dëmtim i prodhimit atyri kushton më shumë se sa një fermer. Kështu që unë mendoj që dhe kemi rekomanduar që në kushtet e ndryshimeve të shpejta klimatike, pse? Sepse në fakt klima ndryshon me shpejtësi, po dhe ne duhet të ecim me hapin e ndryshimit të klimës. Pra sistemi bujqësor do të bëjnë gjithnjë më elastik apo më rezilient juan. Pra reziliencë është një koncept i ri që ka hyrë lidhur me përshtatshmërinë e sistemit bujqësor sipas ndryshimeve klimatike. Profesor, unë kam lexuar para ca ditësh duke përgatitur këtë emision
disa artikuj mes cilve dhe një, botim tuajin tek UB Green, që ju thoshit masat për përshtatjen me ndryshimet klimatike. Për këto dy koncepte ti trajtojmë me gjutë thjesht për fermerin ton, të dyja këto si koncepte. Përshtatja dhe masat përshtatse. Përshtatse. Sigurisht, nëse ne hymë në kontekstin e strategjive, thamë që ka dy strategji zbutëse dhe strategjit e përshtatjes, nëse hymë tek strategjit e përshtatjes, sigurisht që ato zbatojnë në përmjet një serie masash, ka masat karakterit politikave, pra që janë masat më të lartë që ndërmerë nga qeveria, nga ministria, në strategjit, në strategjit e tyre, të cilat kanë të bëjnë me politikat, pra nëse ne themi që ka problemet të mëdha fusha mjeseqes, atëherë duhet pastru kolektorët, sepse ne nuk e cituam, po pak më parë, nëse do flicim për ndryshimet e klimës, ku janë disa nga efektet tyre, një nga efektet shkrijakuve rritjen e nivelit detave, po rritjen e nivelit detave çka ka bërë në zonën ulësirës perëndimore konkretisht, jo vetëm në Shqipëri, por në shumë vende, ka ndodhur kripëzimi i tokave. Pikërisht. Pra dhe nga kjo pikpamje duhet që në masë përshtatëse i karakterit politikave është mbajtja në gatishmëri e kolektorëve apo hidrovorëve të gjithë sistemit kulluës. Të gjithë sistemit kulluës. Pra me qëllim që mos ketë përmbytje, sepse lidhet edhe me dukurit ekstreme të rreshtjeve, po lidhet edhe me rritjen e nivelit detit, i cili ka shkaktuar në shumë zona bregdetare kripëzim, pa llogaritur pasaj erozionin apo humbjen e pellorisë e tjera. Pra kjo është një themi masë e karakterit politikave, por ka masat karakterit teknik. Pra masat e karakterit teknik përgjithsisht përqendrohen në kompetencat që kanë agjencitë e ekstensionit bujqësor, pra të cilët duhet të rekomandojnë fermerëve e themi optimizimin e kohës mbjellis, dozat e plerimit e tjera, në raport me ndryshimet e klimës, gjithnjë, jo në raport thjesht me kartët teknologjike, po, por pa në raport me ndryshimet e klimës që ndodhin ose ndryshimet e pritshme klimatike për një vit caktuar bujqësor. Dhe pastaj në masat tjera janë masat nivelin e fermës. Pra sigurisht që fermerët kanë përvojat e tyre, njohin mirë dhe sjelljen klimatike të tjera, por ata nuk e kuptojnë këtë ndryshimin e shpejtë të klimës. Kështu që duhet u rekomandohet. Konkretisht? Konkretisht datat e mbjellis. Te data e mbjellis. Data e mbjellis do të jenë më të hershme. Ju that në bisedë për fermerët që kultivojnë perime në serra, të marrin masat për ujitje. Absolutisht. Po? E para duhet të ndërhyjnë te datat e mbjellis për shpejtuar datat e mbjellis, por njëkohësisht duhet të ndërhyjnë edhe në raport me praktika të tjera bujqësore, pra të cilët kanë të bëjnë themi me përmirësime që ata mund të bëjnë drejt për drejt në sistemin e tyre, qoftë me përdorimin e plerave organike, qoftë me bashkëqyrimet, i them, me qarkullimin bujqësor etj., të cilat në fakt janë masa që janë të karakterit që zbatohen në nivel fermer. Pra këto janë tre nivelet e masave, masat karakterit politikave, masat karakterit teknik dhe masat që mund të merren në nivel të fermës. Nga ana tjetër, sot në vendet e zhvilluara, në raport edhe me atë që ju that që keni lexuar në UB Green, pra në lidhje me shkrim që un kam botuar më parë, më falni, në fakt bëhet fjalë për një model të ri të bujqësisë, i cili presupozon, më falni, një bujqësi më elastike, më reziliente, e cila është Climate Smart Agriculture ose bujqësia inteligjente ndaj klimës. Pra bëhet fjalë për një bujqësi e cila duhet të jetë në gjendje që të reagojë me shpejtësi ndaj këtyre ndryshimeve klimatike. Pra sa kohë që ndryshimet e klimës janë të shpejta dhe praktikat bujqësore duhet të jenë të tilla që të përgjigjen pra këtij ndryshimi. Në fakt ky koncept është diçka më i gjerë sepse presupozon mbajtjen e qëndrueshmërisë prodhimit, sigurinë ushqimore, presupozon përshtatjen dhe zbutjen aty ku është e mundur për të minimizuar gazet me efekt serë. Ose së fundi shikojmë në zonën e Korçës që shpeshtësia e breshërit gjatë verës, pra, sigur po shtohet. Kjo lidhet me atë që thash pak më parë, me dukuritë ekstreme klimatike. Edhe breshi pra bën pjesë tek dukuritë apo fenomenet ekstreme klimatike. Dhe në fakt edhe së fundi me një mbështetje të projektit AZBR-s, atje po vendosin disa rrjeta anti-breshër si një masë për shtatë, se do të thoshë unë, për këto ndryshime klimatike, për breshërin. Sigurisht. Nga Ministria e Bujqësisë, në fakt, për vitin 2022 është raportuar një rritje prej 14% e buxhetit për vetëm për ndryshimet e klimës, pra për të krijuar infrastruktura mbështetëse për ujitjen, për kullimin apo dhe për vende të tjera, pra për erozionin apo qoftë edhe këto masa thonë ju kundra breshë të tjera, pra janë mbështetur nga Ministria e Bujqësisë me një rritje të investimeve. Duhet mendojmë pak më shumë për bujqësinë. Absolutisht. Sepse sigur se thot sekretari i përgjithshëm
i shoqatës të meteorologëve të botës, profesor Petr, thotë klima tani po ndryshon para syve tanë, dhe ne nuk duhet të jemi si irgjinj, po duhet të jemi aktor të fort që të punojmë, të përshtatemi këtyre ndryshimeve klimatike, të mundojmë të zbutim paksa si dukuri, por nga ana tjetër të vazhdojmë, prodhojmë me mendje dhe të fusim teknikat zgjuara. Sigurisht. Po? Unë në fakt deshte ta mbështese me i thënë e tjetër që s'pon kutohet autori tani për momentin, por ai ka thënë që ne jo të gjithë jemi fermer, po të gjithë ham. Kështu që të gjithë duhet jemi të shqetësuar për ndryshimet e klimës atë që po ndodhë në bujësi. Jo, ka një gjë që neve pavarësisht merremi apo jo me bujqësin, të gjithë ulemi tre herë në ditë në tavolin. Jemi konsumatorë, kështu që pikërisht. Ai thotë që nga kjo pikë pamje, gjithë duhet jemi shqetësuar për këtë që po ndodh në bujqësi. Pra duhet, unë mendoj që janë disa mekanizma që duhet vënë zbatim fakt në raport me ndryshimet e klimës, cilat po? Edhe në trajnime që kam bërë më parë, jo kam rekomanduar. Nuk është çështje vetëm atyre tre grup masave që thash pak më parë, apo edhe hartimit, strategjive të tjera, sepse ato janë në plane afatgjata, por bëhet fjalë edhe për ndërhyrje më konkrete. Pra, një për shembull mangësi që ne kemi vërejtur në kontakt, kemi pas me fermerët, është mungesa e informimit. Pra, duhet të rritet shkalla e informimit edhe të fermerët, por edhe në nivel të specialistëve, pra për ndryshimet e klimës dhe për emergjencën që paraqet ky problem në kushtet e vendit tonë. Pra sigurisht që asnjë fermer nuk është interesuar që prodhimi t'i shkatërrojë breshë apo të ketë një dukuri tjetër, por gjithsesi ai duhet të informuar për këtë situatë. Dhe nga pikpamja praktike, nëse ne do të hyjmë në këtë logjik, pastaj ka disa elemente të tjera, për shembull në Shqipëri sigurisht që dikur kanë qenë mbi 41 stacione meteorologjike, kryesor, termometrik, hidrometrik e tjera, aktualisht sot janë në numër të reduktuar, pra të cilët mund të jepnin informacion edhe për parashikime, por dhe për praktikat e përditshme. Profesor, po shpeshherë fermerët, specialistët, orientojnë në sajt atyre parashikimeve që jepen në mënyrë digitale. Sigurisht. Sa është marzhi gabimit nga jo që i japin stacionet zonale me këtë? Sigurisht, nuk kam gjendë të them me përqindje sa mund të jetë ky gabim, por këto që japin në mënyrë digjitale sigurisht i marrin nga të dhëna satelitore dhe kanë një shkallë lartë, relativisht lartë besueshmërie. Po, se ne po jemi territor i vogël, kështu që jemi territor i vogël, kështu që ndryshimet profesori që joni nderuar para shumë vitesh te Momandili. Po. Profesori meteorologji. Jemi rastin don ta kujtojmë me respekt. Sigurisht. Ai thoshte klima, thoshte është punë erarash, ne parashikojmë që në zonën tonë do të kemi rreshje, po fryn era, thotë dhe në sposton. E këthen gra tjetër. Dhe, sigurisht. Për sëri, ne jemi në thatësi. Por, me këthe unë do të thosha që krahas stacioneve, Universiteti Bujqësor këtë vit ka marrë një nismë të mirë në trajnim të specialistëve të terenit. Sigurisht. Specialistëve të arebeve, arebeve, të sebeve, në qendrat e transferimit bujqësis, në grupe fermersh e tjere tjere. Ju keni qenë goxha aktiv nga puna në teren. Sa ndihet problemi pra ndryshimet klimatike? Ndihen në teren fermerët në kur bisedon e kuptojnë që klima nuk është më ajo që ka qenë? Unë thash pak më parë që vrojtimet dhe të dhënat regjistrimi mund të bëhet nga stacionet meteorologjike ose nga shërbimi meteorologjik kombëtar, por ajo që regjistrojnë fermerët nga përvoja e tyre është një gjë shumë e vlefshme. Pse? Sepse fermerët kanë përvojë gjatë në këto dhe kuptojnë ndryshimin. Por problemi që reklamojnë ata është e themë papajtueshmëria e farave, fidanëve që u serviren atyre në raport me ndryshimet e klimës. Pra ata shpeshherë kontestojnë themi fidanat, shpeshherë kontestojnë farat e ndryshme të tjera, të cilët nuk gjeni pajtueshmëri e themi me ato që ka ndodhur në raport me klimën. Sigurisht, kur futet një varietet i ri, detyrimisht në fushën e perimeve të paktën duhet të kaloj 2 deri 3 vite absolutisht në studim. Absolutisht. Ndryshimet klimatike nuk mund ti përcaktosh vetëm një vit provë. Bëra provën vitin e kaluar dhe këtë vit do të fusë këtë vërjetet të ri. Pra, sigurisht, që kjo kërkon një kohë testime të quajmë të tillë, që edhe për farë dhe këto kompani që merren me këtë gjë.
Në fakt, sigurisht që në tregun ndërkombëtar ndoshta këto farët rezidente apo edhe kultivarët mund të jenë me çmim pak më të lartë, po justifikojnë. Sepse sigurisht. Se humbja në prodhim mund të jetë shumë e madhe pse. Po profesor, ne themi dhe anën tjetër, pas çdo kodre ka një klim. Ka një klim. Pra, Shqipëria ka një relief shumë të thyer. Dhe nëse një varietet shkon mirë, le të themi në zonën e Durrësit, ai nuk mund të jetë i mirë, le të themi në fushën Elbasanit. Sigurisht. Ose diku tjetër. Pastaj në kontekstin shqiptar, përveç këtyre llojeve të bimëve ose farave, kultivarëve rezistent që mund blihen nga tregu i farave të tjera, nuk duhet hequr dorë sepse Shqipëria tillë ka bujqësinë, ka rurale ose një pjesë e madhe ju e dini që është kodrinore apo malore, nuk duhet hequr dorë nga llojet autoktone. Pra edhe në burimet ndërkombëtare të literaturave që jepen nga FAO e tjera, pra rekomandohet që të krijohen ato të quhen fare të komunitetit. Pikërisht. Pra komuniteti një zone duhet bashkëpunojë të akumulojë të gjitha farat, të rivitalizojë ato, të kalojnë fusha koleksionit dhe të shtrinë prodhim gjerë, sepse llojet autoktone janë nga ose kanë një shkallë shumë të lartë për shtatshmëri në raport me ndryshimet e klimës. Lidhur me këtë do t'ju sjell një provojë timen për disa perime që vitin e kaluar vazhdon 3 vjet ajo punë në që i studiojmë në zonën e Korçës, po themi një mrekulli të vërtet me format autoktone, Qartë. Me kultivar autokton. Do të them që disa domate me emër si sanjolla, si sërrekja e tjerë në zonën e Korçës, jo vetëm që shkuan më mirë se sa hibridet, por për sasi, por në veçanti për cilësi prodhimi. Sigurisht për cilësinë, sepse tregu e kërkon dhe cilësinë, sigurisht. Ndaj do të thosha që sugjerimi juaj është me vend, le të bëjmë një thirrje fermerëve që le të fusim varietetet të reja, por mos heqim dorë nga varietetet e vjetra, të cilët tashmë e kanë dhënë provën e tyre, janë përshtatur mjedisit tonë dhe jo vetëm në sasi, po dhe në cilësi. Dhe me këto varietete në fare mirë mund të prodhojmë dhe të plotësojmë nevojat e konsumatorit tonë. Po, pra profesor... duhet bërë një kombinim, themi kësaj që thatë ju, i llojeve që merren, hibrideve me llojet e vendit, llojet lokale. Nga ana tjetër, rekomandohet dhe ne kemi rekomanduar dhe fermerë mos heqin dorë nga përdorimi i bimëve bishtajore. Pra nëse ne tham pak më herët në bashkëshoqërim, bishtajorët janë ato të cilat sigurojnë azotin dhe kufizojnë lëshimin e oksideve të azotit që kontribuojnë në ngrohjen globale. Ja tani po shikojmë një foto, shumë do me thënë se pra, bashkëshoqërimi me bishtajore, me bath. Në rastin ton konkret. Rastin konkret me bath. Po, mund t'i bëjmë një shpjegim kësaj, profesor. Pra, nëse ne shikojmë, tu kemi të bëjmë një panoramë cila është zakonshme në disa ferma, themi tashmë, nuk zbatohet kjo praktikë, sepse edhe fermerët kanë përvojët e tyre, sigurisht, por kemi një bashkëshoqërim të vreshtit me bimën e bathës. Sigurisht, batha është një bimë e cila akumulon sasira të mëdha të azotit, pra azotin e lirë atmosferikëtarit. Këtë e bën bazë i mekanizmi, i cili është një mekanizmi thjesht, ka të bëjë me një simbiozë apo një bashkëtesë, pasi në rrënjët e bathës, ose të bishtajorëve në përgjithësi, ose atyre që quhen leguminoze, bashkëton një bakteri gjinisë rizobium. Dhe ky bakter, pra në bashkëpunim me rrënjët e bimëve, bën të mundur akumulimin e sasive të konsiderueshme të azotit të lirë atmosferik të ajrit. Të cilat i përvetëson pastaj kultura bazë. Përvetëson kjo bim, por lë dhe rezerva të mëdha për kulturën pasardhëse. Po njëkohësisht dhe kultura bashkëqyruese. Pikërisht. Pra është një kontribut jashtëzakonshëm dhe ne. Është një uzinë e vërtet azotike. Dhe ne nga pikpamja e rekomandimeve dhe këshillimeve që bëjmë fermerëve i themi mos hiqni dorë nga bimët bishtajore. Pikërisht. Ato do të jenë një bashkëudhëtar i përhershëm i sistemeve tuaj bujqësore. Po, jo vetëm pasurojnë tokën me azot, por ndërkohë ato përmirësojnë edhe strukturën e tokës. Absolutisht, kanë efekte shumë fishta. Kanë efekte shumë fishta. Ruajnë lëndën organike e tjerë. Nga ana tjetër në sistemet bujqësore, pra këto janë disa konsiderata të përgjithshme në raport me bimët, por thashë që kur bëhet fjalë për këshillime, bëhet fjalë edhe për të menaxhuar mirë ujin, sepse ka zona që nuk kanë ujë edhe në Shqipëri, pavarësisht që disa zona janë favorizuara, por ka disa zona që janë disavantazhuara. Po, ne do të shikojmë një foto pas kësaj, një foto e mbjellës sallatës e ujitur me pika për të kursyer ujin. Pra, nëse bëhet fjalë në kushtet e ndryshimeve klimatike, kur ne themi që do ketë thatësira më të zgjatur dhe më të shpeshta, po, sigurisht që bëhet fjalë për të rregulluar sistemet e ujitjes.
Pra, ja, duke ndërhyrë... Ja, do ta shikojmë një foto pas kësaj, që ilustron mendimin që ju sta po shprehat. Ja. Kjo është foto e cila ilustron këtë që thash, pra duke përdorur gjerësisht, pra në gjithë bujqinë gradualisht, është shtrihet sistemi ujitjes me pika, sepse edhe minimizon, pra kurse në ujin, por është dhe më efikas. Pra e çon bimës në sasinë e duhur, në kohën e duhur dhe bën të mundur, pra edhe një kursim ujor. Rregullon bilancin ujor, jo vetëm rreth sistemit të rënjor, por edhe në pjesën edhe ajrore. Në pjesën ajrore. Pra bëhet fjalë, pra i tham pak më parë, për lagështinë që do të ketë rreth bima, pikërisht. Me qëllim të realizohet procesi i polenizimit të tjerë, pra të mos ketë problematika të tilla. Por ndoshta, profesor, neve duhet që në zonat të ndryshme të vendosim ato stacionet meteorologjike digitale që na japin informacion më të shpejtë, dhe ato nuk janë se kushtojnë shumë. Ja, do të shikojmë edhe në foton pasardhëse një stacion të tillë. Në fakt, kjo është një nevojë. Vendosja e stacionit meteorologjik është një nevojë, qoftë për të bërë prognozë sinjalizimin, qoftë për të bërë ndërhyrjet përditshme, pra praktikat përditshme bujqësore që bëhen, duhet marrin të dhëna nga këto, sepse ne nëse themi që duhet bërë... Regjia të na sjell foton, ja ku e kemi. Pra këtu është një stacion meteorologjik digital i cili, sigurisht se ne kemi një tip të tillë, pra një model të tillë edhe në Universitetin Bujqësor të Tiranës, bëhet fjalë për stacione të cilat nuk janë dhe shumë shtrejt, pra relativisht jo shumë kushtueshëm. Janë autonom, se janë autonom, sepse ushqen me një panel diellor, pra nuk ka nevojë për rrymë elektrike dhe nëse ndodhemi në kushtet e fushës hapur, pra në një ferm, ne mund të instalojmë të stacion dhe mund të marrim të dhëna shumë të vlefshme për ecurinë e temperaturave në disa nivele, për zonën konkrete ku ndodhemi. Nuk është e arsyeshme të marrësh nëpërmjet sistemit satelitor të dhëna të ndryshme që janë për territore të gjera, por nëpërmjet këtyre stacioneve, të cilat i përdor për qëllime bujqësore sigurisht. Këto mund lidhen nëpërmjet kompjuterit ose nëpërmjet celularit. Ishkarton lehtësisht me kompjuter, me celular, ishkarton shumë lehtësisht. Dhe ke në çdo çast informacionin. Po, i ke dhëna disponibile, dhe ke informacion të updetuar, e ke të njëkohshëm. Sepse në fakt duhet thënë që këto lloj stacione zhgumbullojnë atë që dikur quaj informacioni agrometeorologjik. Pikërisht. Pra që shumë i rëndësishëm për bujqësinë, pavarësisht që sot është lënë pak në hije, por agrometeorologjia dhe sidomos shkenca agroklimatologjisë janë dy disiplina bazë në bujqësi. Pra se lidhen edhe këta pak më parë. Në veçantë për kohën që po jetojmë. Absolutisht. Pra sidomos për ndryshimet e klimës janë më së nevojshme. Ne si departament ose të pakën si seksion ku unë bëj pjesë, kur kemi filluar studimet tona të para nga vitit 82-83, kemi filluar me studime bioklimatike dhe raporte agroklimatike. Pra pavarësisht që në atë kohë nuk e kishim konceptin e ndryshimit të klimës, por donin gjejmë një ekuilibër mes prodhimit të bimëve dhe faktorit klimatik. Pikërisht. Pra sa ndikon temperatura, sa ndikon rresha, sa ndikon një faktor tjetër klimatik tek prodhimi i bimëve. Pasi në fundit bujqësia është komplekse. Sigurisht. Sigurisht, varet nga shumë faktori human. Varet, janë inputet, varet por janë një faktor klimatik ato që ose ti shumëzojnë në të mirë të prodhimit, sigurisht, këto investime, ose ti pjestojnë sigurisht, dhe të dëmtojnë, po? Tjetër praktik, pasaj që ne rekomendojmë në lidhje, pra përveç bimve dhe ujt, është dhe menaxhimi i duhur i tokës. Pra toka është i pasuri, është jo vetëm një pasuri kombëtare, por edhe një pasuri edhe atij fermerit, sepse në fund fundit ajo toka e ka pas den babaden me atë ushqet. Kështu që ne rekomandojmë disa praktika që kanë të bëjnë me ruajtjen e tokës, ruajtjen e pjellorisë së tokës dhe në mënyrë të veçantë mbrojtjen e tokës nga erozioni. Pra Shqipëria është një vend kryesisht kodrinor, kjo dihet, dhe në shumë zona ka nivele të jashtëzakonshme të erozionit. Tonelata, pra me mira shtrese punueshme, shtrese punueshme ikën. Pra por dihet që për të formuar 1 cm tokë aktive duan mbi 1000 vjet. Pra nuk është një proces i lehtë formimi i tokës, sidomos tokës bujqësore. Këtë tregues që ju sapo shprehet, kur bisedon me fermerët, e kuptojnë? Sigurisht që apo 1 cm do 1000 vjet që të do 1000 vjet krijohet, që të krijohet në atë formë që të japi prodhim ty, që të shërbejë si tokë bujqësore për prodhim. Pra, kanë kohë gjatë. Por në zonat kodrinore ne sigurisht që kemi rekomanduar fermerëve krijimin e brezave mbrojtje, dikur kanë qenë, ju besoj jeni dëshmitar të kësaj gjëje, apo edhe praktika të tjera, pra të plerimit të tokës apo veshje të tokës me bimësi, është një praktikë tjetër, apo mulqirimi i tokës. Erozioni nga era në zonën e Korçës po pakson shtresën e humusit e torfës. Sigurisht, torfa është e lehtë, sepse ka dy forma të erozionit, erozioni ujor dhe eolik ose ajror. Në ato zona ku ka toka torfike dhe toka rënore, sigurisht që kanë ndikimin e tyre. Dhe fusha Korçës, besoj ju e dini, ka pas breza. Ka pas breza, dhe mua më vjen mirë që tashmë kjo po
ripërtërit si iniciativ? Po, ka filluar të ripërtërit si iniciativ, ka filluar. Krahas ngritjes pemtore, ka filluar të ngritën dhe këto brezat mbrojtës, ose si ndryshet brezat tampon. Profesor, pra, ndryshimet klimatike dhe puna e bletës, ne tashmë kemi një foto që shumë, do me thënë se nëse kokra pjalmike do në thahet, ajo blet aty s'ka qëmer. Nuk ka qëmer më. Ose nëse ndodhin ato valtet në nxehtit, ajo blet nuk den nga kosheria dhe për rrjedhoj ne s'kemi pjalmime. Dhe po nuk punoj bleta, nuk ka fruta. Ajo që, në fakt, mund të kishim thënë që në fillim është që ndryshimet e klimës nuk prekin vetëm bujqësinë, por prekin të gjithë sistemet në nivel botëror, që nga oqeanet, ekosistemet toksore, por prekin edhe të gjithë aktivitetet ekonomike të njerëzit. Po. Edhe energjia në Shqipëri, për shembull, varet nga ndryshimet e klimës, por rashi ka energji, nuk rashi s'ka energji. Po se rashi nuk ka ujë fjerza. Absolutisht. Dhe në raport... Nuk kanë dhe ujë mbledhës si të bujqësisë. Në raport me bletën, me këtë simbolik, në fakt, do i referohem i thënë i Einsteinit, cili ka thënë që nëse në mënyrë simbolike, ka thënë po gjithësi ka një kuptim. Shumë do me thënë se. Shumë do me thënë se nëse zhduken bletët, njeriu i mbetën edhe 4 vite jetë. Pra, dihet roli i pazhvendësueshëm. Mendoj për një moment sikur ne këtë pjalmimin ose këtë punë që bëjmë bletët ta bënim me dorë në mënyrë artificiale. Çfarë kosto? Është pamundur. Çfarë, leqë është e pamundur, por çfarë kosto do të kishte? Pra, edhe kjo është problemi që ne duhet të reagojmë në ndryshimin klimatik se po. Po, sa duket profesor, bletën neve nuk e vlerësojmë sa duhet. Se problem. Sepse është një punëtor i papaguar. Absolutisht. Sepse problemi është që po u zhdukëm bletët, do zhdukëm edhe vetë. Pikërisht. Edhe kjo është problemi që ne duhet të reagojmë në ndryshimin klimatik. Profesor, ne folim për ndryshimet klimatike, për efektet që kanë ato, për aktivitetet që duhet ketë njerëzimi, që të përshtas kulturën e punës, veprimtarin me bimët dhe me ushim në tërsi. Por sot okubeja bën thirrje të gjithë kombeve, gjithë shteteve që të ndërgjegjësohen më shumë. Tek neve si është situata në ndërgjegjësimin e masës së njerëzve. Jo vetëm atyre që merren me bujqësi, por në tërësit popullatës. Në fakt, nuk është se nuk ka reagim, informim dhe reagim në këtë drejtim apo dhe ndërgjegjësim, këto janë disa momente të cilat në fakt përcaktohen edhe janë përcaktuese edhe për atë që ka një komunitet apo një komë mund të reagojnë në ndryshimin të klimës. Edhe në Shqipëri ka shumë përpjekje në këtë drejtim, organizata, fondacione, shoqata e tjera bëjnë një punë, ose edhe vetë universiteti bujqësor, fakti ka pasur një disiplinë mësimore edukimin mjedisor, i cili në fakt edukimi mjedisor është edukim që ne, nëse duhet të reagojmë në ndryshimin e klimës, duhet të ruajmë mjedisin. Pra sepse në fund-fundit ndryshimet klimatike si janë gjë tjetër veç se janë ndryshimet mjedisore të tokës. Pra nëse ne flasim për ndryshimet e klimës në thelb, atëherë ne duhet të edukohemi dhe ndërgjegjësohemi për këtë gjë. Pikërisht. Dhe... Po nga institucionet shtetërore, politikë bërësit, ajo thirrja e FAO-s që adaptimin në kohë ndaj ndryshimeve klimatike është domosdoshmëri dhe është tani. Sigurisht, si kuptuar tek ne? Kjo thirrje edhe nga institucionet nuk është se nuk ka reagim. Në fakt, sipas mendimit tim, pjesa e zbatimit çelon pak më shumë sepse nga pikpamja e reagimit të institucional, sigurisht që ka dokumenta strategjika, plan masash për zbutjen, ka plan masash për shtatin në të gjithë sektorët ekonomik, aktivitet ekonomik. Ka një ligj të vitit 2020, ligji 155 për ndryshimet e klimës, i cili ka pësuar edhe një në vitin 2021, pastaj një përmirësim tek pjesa e penaliteteve, të cilat në fakt tregojnë për ecjen, e themi në koherencë, edhe me ato që ka parashtron qoftë organizatë të Kombeve Bashkuara, qoftë Bashkimi Evropian, apo dhe institucionet tjera, apo me detyrimet që kanë vendosë, themi, protokollet e tjera. Por pjesa e zbatimit, pastaj shtrirë edukimit mjedisor dhe mënyrë veçantë për ndryshimet e klimës, në fakt duhet thënë që çalon. Ne kemi edhe një foto shumë domethënëse se të fundit në përpunimin e plerave organike, të cilët nëse lihen në natyrë lirshëm, ata përkeqësojnë të tregus të klimës, por nëse i përpunojmë dhe i përdorim, janë në dobi. Pra kemi përfitime dyanshme, edhe nga pikpamja mjedisore, mos ndotjes burime bujore, toksore etj, por ne përfitojmë sigurisht edhe një sasi të madhe, sepse unë u thash pak më parë, kush e pleron pyllin? Është pikërisht kjo lëndë, sepse pylli ka një biomasë e zakonshme, pavarësisht që ka prodhuar në disa vite. Pikërisht. Por po të bëjmë një analizë, ai edhe brenda vitit i plotëson nevojat e tij.
Kështu që ne duke kthyer të gjithë biomasat biomore të bujqësisë, nëse arrim ta bëjmë këtë gjë të kthejmë, atëherë ne do kishe një fitore madhe. Kur patëm një emision për pyllin, njëri nga antarët e ekipit ton, më aktiv që kemi ne, në zonën divjakës, sa ky është pylli, thot. As ujitet, as prashitet. Sigurisht. Por gjithmonë është i ujitur dhe i prashitur. Prashitur. Sigurisht. Pra, shumë do me thënë se. Nga kjo pikë pamë, për shembull, në Shqipëri. Pra, duhet mësojmë nga pylli me pak fjalë. Absolutisht, nga natyra. Atë që pylli e bën vetë, duhet të bëjmë një sistem bujqësor të ngjajë pyllit. Nga pikpamja e funksionimit, nga pikpamja e prodhimtarisë, pastaj janë aspekte të tjera që futen në lojë apo e themi nga kjo pikpamje. Dhe dy momente që desha të nënvizoj në fakt është fakti që ne kemi bërë dhe një studim pjesore, themi për shembull për këtë që po flasim për kompostimin e mbetjeve bimore, për shembull nga bima ullirit. Bima ullirit është një nga bimët më të vështira në Shqipëri. Pra besoj dini se mbi 41 hektar ka mbi 10 milionë 500 bima aktualisht që raportohen nga Instati, të cilat sipas një prelogaritje, vetëm nëse ne marrim mbetjet e paskrasitjeve të ullirit, është një sasi jashtëzakonshme rreth 70.000 tonë. Lëndë organike. Lëndë organike që mund të përdoret në bujqësi. Nga ana tjetër është edhe e themi bërësitë e nxjerrës vajit ullirit, të cilat dhe ato, pra përbëjnë një sasi edhe ato rreth 70-80.000 tonë në vit, pra është një sasi jashtëzakonshme e cila pra mund të kthehet në lëndë apo në plerë organik. Duke qëndruar këtu profesor, ndonë se është dukuria rrallë, përsëri shikojmë në basë kore së grullë që digjen hamulloret. Pra kjo është faktisht një praktikë e gabuar. Pse? Sepse ne nuk arritëm ndoshtë edhe për efekte kohore, por bujqësia në përveç atyre faktorëve tjerë që kanë efekte negative në bujqësi, ka dhe një problematik në raport me smundjet dëmtuese. Në fakt, në efektin e ndryshimeve klimatike, duke qenë se çdo organizëm ka biologjinë e tij, sikur se tham pak për bimët që kanë biologjinë e tyre, edhe patogjenet, pra bimor apo dhe shtazor, edhe në blegtori kanë biologjinë e tyre. Në kushtet e ndryshimeve të klimës, çka ka ndodhur, janë spostuar nga zonat më jugore drejt zonave veriore, kanë ardhur dëmtues të rinj, pra kanë ndryshuar dinamikat dhe modelet e shpërndarjes dëmtuesve. Dhe në Shqipëri, konkretisht janë çfarë dëmtuesi nuk kanë ekzistuar më parë, për shembull tenja domates, tuta absoluta, nuk ka qenë në Shqipëri para disa vitesh. Pra është një dëmtues i shfaqjes së fundit, por njëkohësisht edhe shumë dëmtues të tjerë të mi, apo qoftë edhe smundje patogjene të tjera, apo qoftë edhe barat ekra që nuk kanë ekzistuar më parë në sistem bujqësore. Pra të gjitha këto janë rezultati i ndryshimeve të klimës. Profesor, ishte kënaqësi që u kisha në studio. Faleminderit. Problemet e ndryshimeve klimatike janë gjithmonë aktuale. Unë do të dëshiroja përsëri të kisha në studio. Faleminderit. Faleminderit dhe ju për ftesën. Ndoshta do ishte nevojshme që në një temë specifike ta trajtojmë në emision tjetër. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit dhe juve shikues të nderuar. Ne do të takohemi përsëri javën e ardhshme në të njëjtën orë. Ndërkohë u bëj me dije që ky emision do të ritransmetohet nesër në mesditë nga ora 12 deri në 13. Mirupafshim.